nuk ka ndonjë musliman që i lutet Zotit dhe thot Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat nuk ka besimtar që i lutet Zotit duke thënë o oh Allah fali besimtarët dhe besimtarët ata që janë gjallë dhe ata që kanë ndruar jetë Zoti për çdo besimtar që është gjallë dhe për çdo besimtar që ka ndruar jetë për ti do të japi atij një sevap një shpërblim pra llogarit e sot janë afërsisht 1 miliardë gjysëm musliman ti e bën këtë lutje thu o oh Allah fali besimtarët ata që janë gjallë dhe ata që kanë ndruar jetë automatikisht në faqen tënde të, të të në regjistrin tënd vetë do të ve shkruhen po të sevapeve shkruhen 1 miliard e gjysmë sevape për çdo besimtar po 1 miliard e gjysmë vape, do më thënë, ty të thonë ti të fshihen 1 miliard e gjysmë gjunahe a ka njëri mbi sipërfaqen e tokës që mund të bëjë 1 miliard e gjysmë gjunahe në ditë s'ka Kjo është mëshira e Zotit. Kjo nuk është motivim pasaj për tu Jo, do ideja kush është kjo është, e vërteta. Kjo është e vërteta. Absolutisht Zoti i Madh do të thonë tregon sa pozitë i ka dhënë Zoti vlerësimit të vllajit. Ky është do të thonë një tregues plus që tregon se sa se sa i Madhi Zot e ka vlerësuar vllazërinë e besimit. Por këtë ashtu e tha profeti Alayhis salam, nuk plotësohet besimi ndonjërit për ju nuk mund të jetë besimtar i vërtet ndonjëherë për ju. Derisa dojë për vllajën e tij, atë që e don për veten e tij. Profeti Alayhis salam në një rast tjetër tha, do ta shijoj shijen e vërtet të besimit. Do të thon besimi edhe shijohet, ka dhaj shijen e vet. Kush? Ai një i cili posedon tre cilësi që ë uh, Allahu do të dërguar në ti e don më shumë se çdo gjë tjetër, një njeri e do për hir të Zotit pas një lloj interesi dhe u rën botën përpara islamike, pra të mëkateve, të krimit etj etj, ashtu siç u rën po të hidhin zjat. Ëh, Do të thonë kush i ka këto tre cilësi do të ndjej se çfarë ëmbëlsie, çfarë qetësie dhe çfarë lumturie i jep faktikisht besimi, sepse besimi faktikisht kështu duhet të jetë. Pra nuk duhet të jetë besimi abstrakt, nuk duhet të jetë besimi diçka mendore, nuk duhet të jetë besimi diçka logjike. Besimi do të jetë diçka që lën gjuhën tek njeriu, siç tha Abu Bekri radhiyallahu anhu, diçka që e rëndon me të vërtetë zemrën, e bën zemrën të ndjehet e madhe. Pra ky është qëllimi. Pra profeti sallallahu Zoti, sepse profeti Ali Sallam nuk fliste nga vetja e tij, pra Zoti madh ka vlerësuar kaq shumë këtë pjesë saqë shpërblimi është shumë i madh, saqë ë ndjen njeriu ëmbëlsinë e, e, ju, e mbëlsine, vërtet të besimit. Për një rast, të jap një rast kështu, çuditshëm fare. Thotë, nëse dikush e viziton vllajën e tij, por i urë Zotit, që është pa që është i smur, 70.000 me lajke lutën për të gjatë gjithë ditës dherën në mbramit ku she viziton mbrëmje 70000 me like e lutën për të deri mëngjes deri mëngjes e kupton domethënë se do të thotë domethënë domethënë vëllazëria dhe besimi vëllazëria dhe besimi shkojnë me njëra tjetrën bash